e pas shumë sfidav në arkoa dhe me sfidu vetën në valse, ta shkena me valzu. Po sot masive që jeni jo këto, e kemi një sfid për juve, i kemi dy kërcime, jemi nda me kolegën e popullores Lorikën. Ta shumë jam me grupin të cilën nuk ka zgjedh këto vet, edhe po i pëse, a po mendoni që kena me fitua jo? Sa shumë ju pëlqen valzime? Shumë! Hajde, shkojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Shkojmë. Hop, lartë ku shiko flamurat. Bravo. Pjesa e dytë është pak ma kryesore. Duhesh me hedhë këmbën edhe durt lartë. Tjetra anë është poshtë. Hajdeni, shkojmë. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A pi pëlqej unë e juve? Po! A po menoni që di me këci? Po! Edhe nuk rrim ka nevogel kë këci. Hajde ta shkira mi mujtë. A po? Po! Po, kira mi mujtë! Po! Na ma pak, po! Na dina ma mira, po sa to? Po! Jo! Krejt dine, krejt dine me valzu. Krejt ma të mira tjeni, krejt. Jemi gjithmon gishta. Valzimi dhe me thonë do gjithmon gishta me valzu. Ta është dorën bel, këmbën e djath para dhe ngishta. Dorën e djath lartë dhe rotullojmë 4 herë. 1, 2, 3, 4. Pasta shkojmë me dorën poshtë. Nga dalë. Dhe këtu para e silë me kështu. E qojmë prap lartë. E rotullojmë para balit kështu. Dhe nga dalë e qojmë të beli këtu. Edhe kemi 4 herë në vend. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ka 2 apa. Bravo. Nita ka qene e fokusume në ato hopa që ne i kemi bo, mu m'ka pëlqy, si dhe mos është një pies në koreografi që është pak si e fështirë, që nuk mujë se cila me bo me moj themrën lartë, përveç se këto mo normale kam su që disa mujë, për mu m'ka pëlqy se te ke bo atë hopin, pa, me shikën të parë dhe me thone ke kap. Edhe mu m'ka pëlqy shumë se do të mi kap pak do sa ne qëmë pak ma të komplikume, do hopa, do lëvizje, edhe one për veti, të jap notën 8 e gjysë. Atëherë, koha me vendos. Me vendos për koreografi. Në fakt, koreografia ka qenë shumë e mirë. E kemi përgjith pak ma të lejtë, me pas edhe ju pak ma po për fillestare. Se vajzat jenë pak kategoria e modernit, kështu që kemi shumë ma të fështira. Më pëlqeve, do me thonë, më pëlqeve në disa momente. Ishe në koordinim me muzikën, do me thonë, dihet që ki pak vesht muzikës, po menaj. Disa momente jo dhe shumë, për arsye që vim prova. Po, edhe pja lofojmë pak farmi. Po, ndoshta dhe s'ke qene pregaditur adekuat tamam për provat e valzimit. Unë po jap vlerësimin tim edhe gjykimin për juve me 8 pik. Besoj që është tamam. Atëherë, po, e di që vajza ndoshta dhe mërzitet, po nuk është nuk është kurgjo vajza, thjesht është një loj, një sfid mes motrave, binjake. Tu kanë fitu, po ollë po. E komunë. Na gjithë grupet kemi fitu, do me thonë. Okej? Okay? A jeni dakord për popullorën Nitën me fitu Nita? Bravo Nita, urime grupi! E tash Nita mujti me pak përvoj që ka pas krukon e vogël, mujti për gjysë pika. S'kisha me thonë, se shumë për valdëzim, Allah i ma mirë i këtë në prevesionit tonë. Ajde, gazetari, ma mirë.